Në vitin 1908, pra 90 vjet më parë, Shqipërisi erdhi në dritë një nga monumentet më të lartë të kulturës së saj, i Malli e Qerem Çabe. Me rastin e 90 vjetorit të lindjes së tij, Instituti i Gjuhësisë dhe Letërsisë së bashku me Muzeun Historik Kombëtar organizuan sesionin shkencor jubilar të emërtuar Qerem Çabe, personaliteti i Malli i kulturës kombëtare. Merrnin pjesë akademik, studiues të shkencave filologjike, pedagog, politikan, gazetar, njerëz të artit dhe letërsisë, si dhe admirues amator të gjuhësisë dhe të figurës së Qerem Çabet në veçanti. Fjalën e hapjes e mbajti profesor Kristof Frashëri, e më pas mbi figurën e Qerem Çabet mbajtën në referatet e tyre poeti Mojkon Zeqo, profesorët Çaban Demiraj, Said Mancaku e Alit Xhiku. Në fjalët e tyre, këta oratorë konverguan në mëshimin e idesë se Qerem Çabet do të mbetet një figurë emblematike me një rol të jashtëzakonshëm për gjuhën dhe kulturën tonë kombëtare. I lindur në Gjirokastër dhe më pas i mëkuar me edukatë dhe kulturë gjermanike, Çabet kthehet nga Vjena për të shkrirë energjinë e tij intelektuale me rolin e pionerit në shumë fusha: albanologji, etimologji, leksikografi, fonetik, gramatik, folkloristik, mitologji. Mjafton të marrësh si shembull të peshës së këtij kolosi fjalorin ose më sakt enciklopedinë e tij etimologjike. I ardhur nga shkolla më e përparuar e albanologjisë, Çabet rreshtohet për krah Majerit, Petersenit dhe Joklit, duke pasur në mendje idenë fikse se studiuesit shqiptar nuk duhet të mbeten në prapavi dhe se rrafshi ndërkombëtar i studimit të gjuhës dhe kulturës shqipe duhet të ketë përputhje harmonike me rrafshin kombëtar. Duke bërë që me punën e tij gjuha shqipe të mos shihet si një dinosaur i vetmuar në civilitetin e gjuhëve europiane botërore, përkrah gjuhëtarëve të tjerë shqiptar, megjithëse i vdekur, Çabet do të konsiderohet gjithmonë si i gjallë. Për të do të përkujtohen vetëm ditëlindjet dhe do të shkojnë gjithmonë fjalët simbolike të qiririt Naimian: jam i gjallë dhe jam në jetë, jam në dritë të vërtetë.